Faleminderit. Natyrisht të dorë dërkitjet, entuziazmin, të qeshurat, i kërkon çdo artist. E jo më një njeri që delë çdo javë në ekran, shfaqet, ofron në çdo familje shqiptare të qeshurën. Por, kjo është vetëm pamja e jashtme. Në pamjen e brëndshme, fillon dhe ai, jo monologu, po dialogu i artistit me qytetarët e vetë. Ecën rrugës, ti mendon që nuk i fshirë publiku se ku jemi në fund fundit, ka që Shqipëria. Ë, gjithë bëjmë bashkë, domthonjë gjithë shqiptarë bëjmë 7-8 milion kështu rrotull rrotull. Po të ecësh me makinë është turp, është gjuna. Je artist, mirë është ti marrësh ato përshëndetje buzëqeshjet, ti marrësh drejt për së drejti. Po ti ecën rrugës në qefin tënd, në punën tënde, nisesh më në punë kur dëgjon një zë. Jo, na gron. Balon na lon çikatë. Ora, çka kemi atë berishën ti? Ë? Jo, punë ngjë duke imituar berishën gjithkohon. Rio shiko punën tënde, ora, burë. Çka do ti edhe me gruan që po flisin pardije, kështu më tha. Është artisti mirë, po e dhjet, fare me këtë berish në bërë dhe, ja. Pa bëjnë një tjetër, o bërë. Bë, që ke me berish në tjetër, bërë dhe, ja. Ka burë si berish në Shqipëri, o bërë dhe, ja. Po ti ku do veshit e mundarën? Vem të protestojnë për prona se nuk na e këthen. Po kush, po lënë se kush na ku na e këthen, o bërë dhe, ja. Po shke me berish në bërë dhe, ja. Po se kruaj kokën me gërë, o bërë dhe, ja. E të jo, ma të ashtë do kru të adhen burash, o. E se mbrapa na ke. E të jo, iki unë utuar, qa e jeti më vla. Qaj kam bërë berishës, Morgan, kur në varpa të gjonjë zë tjetër dhe. Jo, ma kënaret! Mirë jamë! Qa bërë, ma mirë! Mirë! Vjena i, si që është me djerës pa djerës të përqafor. Ha, je i mamë, o qafë shatër, je i mamë. Po të shikori më familje në dore, di, në avjeve si qashë me berishë mu. Po që ke bërë ati ti, po qaj ke bërë ati ti. Ja ke bërë shumë mirë, e dhja më jo. E shkëllqirë, vare, në shkrimë, e më qafë, ma bëj qikë berishë, ma bëj. Ku do bëri? Nuk rrugë do bëj. Po vaje vaje dar. A va bëj çik bëj. Po jo në vetë apo si më. Ku do bëj? E jo nuk do, e. E manovroni, manovroni më. E kur ndi a fatos nano ja di ramo. Le me ata fugarat. Kemi ata. Le mo sinzini ata. Fatos nano ka president Shqipëria, lum Shqipëria ore se nuk e njeh na për ti. Di apo jo? I dhe po i kopjura dhe dhe, e, manovroni, di që më dhe manovrim, vjen nga italishtja, jo, nuk e ti dhe. Mano i thonë dorës e vrimi të vrimës. Qenje ti, qenje ti, a. Dhe ti ikëm për sëri, e, mbrapa na ke, mbrapa. Edhe nuk e kuptoj qëfar ka mbrapa, mon jeri. Keq me atë, mirë dhe keq me këtë. Ikë për sëri, më tutje, hypër në makinë, kur dhe njerë të gjami. O tjo, burda, koma me këtë makinë në kusha. Po ndrojë në gjyrën, meri makinë blu. Meri makinë blu. Sigur makinën ti me ka prodhuar kombinati autotraktorëve në Verogja, jo sigur është prodhuar në Gjermani, për shumë, a ku është prodhuar. Ikën, takojsh me i deputet të majtë, të thonë është i majtë, takojsh me i të djathë. Oh, a ishi djathë e ka dredhër e. Kur më vjen njeri me së rrëve? Pasha zotin banë me të thënë një lafë burë, asha, a banë, a? Po mërthuaj. Me qatë... E kam kompliment, i ke lujtë thënë me të gjatëmen aty në komunistave, Enverit, pasha zotin, i ke ba, si a bëndë Enveri, nërë katër takim, pom! Pa, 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 bukër shumë, pa, ma mire ke ba, vëllahi, për të thënë në Kronlaka, bashkë me Portokalin, vazhdoni se fillë për mrapa i jena, për mrapa jush, për mrapa në kini. Shumë, është kërkyër farë, e po gjithë kjo, futesh në shtëpinë tënde, shtrish në krevat, një të të pushosh, kur djonë gruan. E të mërsh me agronë, kemi një e të tërë martuar, po si ju bërë dhe gjithmonë në kratë të djathë flë, bërë dhe otë, po aman, moj se më shumon dhe në kratë të majë. Sa këthejmë e rikëta, po edhe ti gjithmonë, po nuk rri robi më rëburë gjithmonë në një kratë, këthejmë në kratë tjetër, e po me i grua më suaj, nga të jam bajë, djathë të asjo, majë të asjo, atëre por i këshu. Muzika! Shikoj si kur të isha ndo një shtenda ka shirralla. E humba humba, humba humbi. Më kur të shimë në gërveshi sigur humbi.
Shumë bukur, kishte një mesazh që japim ne, jo vetëm unë personalisht, po të gjithë artistët me politikën. O popull, ne jemi artistë, dhe artistët s'kan as ka të majtë, as të djathtë, kanë vetëm një krah, popull. Uroj të plotë mundësinë.